Ja. Unë i nënvlerësum kurrë një. A që sa kështë thonë? Unë e di vlerën teme. Bravo, që Që ti mundohesh me më nënvlerësu është tjetër gjo. Sepse para 5 ditë po ta ceki, qysh e the? O shumë, o shumë. Po edhe Elion, po ta thash më rëdha ditë. Po edhe kjo është të thonë është e vërtetë. Po është çe? Seriozisht. Po është e vërtetë, o Londri. Çka është e vërtetë? Që ke bën Që na kena thonë që të prej fillimit. No, a ditë qysh e bën? Që të prej fillimit. Në ditë. Në hajgare. Në hajgare, po qysh e the ti atë ditë ke shumë ndryshe, beson. Po kur atë ditë, kallzomni kur atë ditë, kur atë ditë. Veç pak, a njeni ju që unë ju kum pru deri në qitë pikë? Unë ju. Jo, po, shumë. E po, e po, personi ma i ngushtë që kam këtu me ma thana gja mu më prek, po. Edhe ato e kuptoj. Po, më prek. Po qysh bet prek, ku prej fillimit ja kena thonë, apo tash në qitë pikë i vendos më prek pi qëti sene? Në hajgare s'jam prek, kur ma ke thonë atë natë. Në hajgare këtë sene kena thonë Atë natë se ke thonë hajgare. Këtë sene kena thonë Se ke thonë hajgare, se ke pas fytyrën serioze. Po, Klode, sa herë ku mujtu me ta marrë senet që mi ke thonë hajgare, si në bazen. Po se ke thonë hajgare bre këto para 5 ditë? Jem të thonë, ke thonë natin jena kanë unë e ti Eliona. Pa, disa herë kum thonë këtë sene. Po e ke thonë shumë herë në hajgare. Po tash a e ki për një me a është hajgare? No, atë lutem, a mund? Po për deri sa dikush e banin hajgare, para 5 ditëve tha me fytyrë serioze, edhe sot vjen pyetja këtu, e kërkush nuk e mohon. Pse nuk u kuptu, pse nuk u komentu para 5 ditëve, masi e pas ta thonë qatë seriozisht juve dhe që ju pas ta kam thonë, mëre pasha zotin e kemi folë o Londrim. Po kur? E kena. Mo bre vlla, mos më ba budall, ti je zgjodha mos me ba aq të madhe, po e kemi diskutu, je tu harru beson. Jo, jo, qëre, unë e kam diskutu, no, seriozisht po e kemi diskutu. Po të njëjtën kohë. S'ka qenë arsye debati, a kupton? Të njëjtën kohë, të njëjtën kohë nuk jam tu i kuptu shumë sene dhe shumë gjeste që i ka i bën kohët e fundit. Mas pari, veç për faktin që ike prej qituhit, që u çove dhe ike, edhe the mu më doket e çuditshme, edhe që ajo mu më doket e çuditshme leke me nënkuptu që unë e Eli ty, kena jena të qit pak a shumë keq, do me thonë veç e pranove këta të Benitës që e ka Po, tu. shumë interesant, Edhe për a qita, pyetje edhe si për e? qita tash po du mi ngu pyetje deri në fund, veç me këqyr për një me atë a e pas kem pas. Unë mendoj që ti nesër më don jashtë. jashtë. Qysh? Unë mendoj që ti më don jashtë nesër. Në kuadër të lojës. Për raportin që kemi jo, në kuadër të lojës po. Zote. Për raportin që kemi jo, në kuadër të lojës besoj që po. Mendoj që i gabim. Po unë e për vete, Për një me e kam. e di po unë e për Për një me vete, Pse veç pak, e pse të erdhi veç vogël, lutem mos më bërtit. Pse të erdhi ç'ky mendim? Se qysh ndodhi debati sot, e gjanat që i the, Qysh ndodhi debati sot? Prej teje ka meje, rrjedhë. prej teje ndodhi. Qysh bë rrjedhi prej meje? Po prej meje, prej teje ndodhi. Jo, prej dy personave ja, ndodhi. Këtu a di çka? Ja, Edhe një herë, edhe një herë unë e përgëzoj. Qysh reagon? Thu se unë jam ka jap i zër se jam nominim, edhe po du me bo debate. Lëndrimi nuk u kon nominim këtë javë. O jam të thonë, no, no, Lëndrimi nuk u kon nominim këtë javë dhe nuk e ka Po pas. di si si nominim, kush të thonë këta? Po ti çashtu po më Ti çatu se unë ka zgjodhe du me jap sot, zër. ti zgjodhe sot me thonë që Klodi ka nevojë për mbështetjen e tjerëve. Jo. Lutem, Eliona, lutem. Lutem, Eliona. Klodi, je shumë. Ta flas me Lëndrim. Veç Jo, lutem ta je flas me shumë Lëndrim. Ti je tu fol me Po një vetëm të çit dyve. pjesë, veç çit pjesë. Lutem ta flas me Lëndrimin çit pjesë, okay? Veç faktin që ti e thu që të sen, pasha zotën nuk di qa me thonë. Unë thash- Që ti thu që unë Bro, unë jam të thonë, në kuadër të lojes, as në kuadër të lojës, as Për raportin që kemi jo, Që, Lëndrim, po më let përfundoj, Jo, lutem më let flas edhe unë. Po më let flas se je tu fol shumë shumë ti, e unë e pak. Më let flas edhe Po mu. du me të kallzu, që pasha zotën je shumë, shumë gabim, edhe prapë ku me thonë, e ku më thonë prej ditës parë, ej, që ti më dën mu jashtë nesër. Ka dal, ka dal. Thash, në kuadër të lojes, unë e në bazë Veç debat. as në raport as Apo më le bre Veç, flas. Jo, se pranoj. S'do më mla me Ti fol. thuj çka dush, po Do më jo. thonë ti nuk toleron përgjigje, nuk je i aftë me dëgju mu. Jo, s'jam i aftë. Jo, s'jam i aftë me dëgju. Realisht jo. Qysha e vetë ki për dhunë, për si të ofenduni familja, e kësaj ki, kena shku aty, kena shku aty, kena shku. Pyetje tjera, përgjigjet via Frankfurt. Pse ashtu? Do më mba mu, më ndin faj për debatin që ti ke pas me mu, që tu ka kriju ty, që të ka nxit Ludo e Aurora, mu do më mba mu ndin faj. Po jo, mre vlla, s'la, s'la. Që kë, ma i madhi sot, hallalli kjo, se bashkë që ku kanë qëllimi ti. Po ti janë nise, Ryan Gras ka nise me fol për raportin me mu. Mos se dredh, veç pak, unë e kesh ka diskutoj me Egertën edhe e mora shembull një sen, edhe që ti the Bisedën teme me Egertën. Dokesh, Bisedën jo, teme. jo, për sulmin, që aja ma bëjke mu skuthun me Egertën janë nisa, që ma bëjke skuth që ja ki, ngu, që ja ki fut shokut ma E ti më pyete mu masanej. Po, edhe unë të pyeta dhe ti e tha se po, qështu qështu menoj dhe qështu lindi. Unë e thash, Qështu lindi, unë unë e kesh me thash, Egertën mas nëse do me dëgju, dëgjon, për ndryshe mos më fol, okej? Qysh dush. Nëse don me dëgju, s'ka lidhje, unë jo, gestikulo. ka lidhje, nëse për Jo, ty kanë kam lidhje thonë shumë 100 sene, herë qysh jam edhe mësu për mu une, kanë lidhje. asnjëherë s'ka asnjëherë s'kam thonë ty je me O, bo. zoti madh, edhe ti je të më shku A shumë nerva. E pse kur po përfshihet kjo në favor toni s'po shkon nerva? Çe? Çe qysh je? Po çe qysh je? Po qështu je? A je me mu? Fol me mu. E pse Edhe më mos prek e thuj mos veç bë një gjeste. moment, Ti e a din ja shumë foli veç mirë, që tash shumë mirë e din. veç që tash Unë jam rrit në Itali, pasha edhe kemi Veç shprehi që me ta- përdor okej, shumë dur tu okej, fol. fal, A po të pengon fal, dora jo, jeme qështu? Gishti, gishti kur ma bën, qështu po më pengon. S'kam qejf ma po të bo, pengon. qështu. Po, po më pengon, sikur ty që të pengojnë shumë sene, besoj që është në A të kam thënë herë që më pengon diçka? Çe, A shprehja jeme me përdor dur, ti s'mundesh me më thënë mua, o vlla. Jo, në të thënë po më pengon, nëse ti vazhdo me bu. Prap, prap, Okej, prapë e vazhdoj e bajsan Okej, në mënyrë që vjen nuk jam të bë me komandë. Okej, në rregull. Okej. A do me dëgju? Se unë të thash që ti ki nevojë me pas dikon No. krah me ta përvu. Po. Jo, qe pse Po. ti e pranon Po. konfirmimin prej Po, tjerëve, nuk e pra- momenti as nuk që jam tjerë tu e- përfshihen as pro nuk meje ju jam thu, tu e pse kqyr, përzihesh? as nuk jam Ja, ja, tu je e ti, kqyr. je ti që ju thu tjerëve, pse përzihesh nëse përzihen favor temin? Jo, nuk thash që më konvenon. Nuk thash që më konvenon. Unë e thash, pse kur po përzihesh ti nuk po të thot mos u përzi, po kur po përzihet dikush tjetër në favor temin ju thu, pse po përzihesh? Nuk ju kom thonë juve dyve pse po përzihesh kur jam të fol me ta. Kur? Kur? Nëse kum bo. Po, Veç ti e bën këtë. Kur? Kur? Se jena të fol për Me ty, këto jena po, të me fol për Hygerten na tre. po. Me Jena të fol Po, për na tre. O, Klodi, Jena A, të na fol tret për kur ju na konvenon. tre. Na, na, na. Jo, jo, na, jo, na, na. asnjëherë nuk Tret po kur konvenon, jo. Tret kur Jo, konvenon, jo. ti ai që i përfshin tjerë kur konvenon ty, Nuk e sidomos kur je përfshiva keq more me une, Muelin. se përfshiva une. Vazhdo tash fal, se çfarë Pse po më thuj që unë i përfshi tjerët, kur unë vetëm një bisedë kam pas me Hygerten e ti sot që the, unë e kam pas shumë biseda me Hygerten për pjesën tonë. Pse? Pse rrajte? Unë në general, nuk rrajta. Rrajte. Nuk rrajta. Unë një bisedë e kam pas Nuk me rrajta. Hygerten. Unë e mora Ti dhe the, Klodi shembullin ka pas e shumë biseda. Leonores që thash, Po? nuk ka thonë ai, nëse jo po mu po më thoni shok kështu e kështu, pse kanë thonë që për shembull Klodi flet cepave. Unë për Për ty banorët e tjerë kam me pas neve. bisedën me Unë e mora Hygerten, shembull edhe që u dalë për në trajnë të Elionën, fol, për Elionën. Qysh ka Ti me fol, qysh Elionën. kam fol, unë e ka fol edhe kjo. E dim shumë mirë krejt se me Unë e Labinot mora- Haxhiun, tri javë ka fol për mua Eliona. Tri javë rresht ka fol për Klodin. Se ma ka thonë Edhe vet ke fol Labi. keq, a? Ha? Kisha fol atë shumë, diçka me rëndësi. Se më thonë që ke fol keq. Jo, po çfarë është dallimi? Po me forcë do me thonë me zor me fol Me diçka foli keq. vlla, foli vlla se më Po normal që interesant. biseda Po me foli Hygerten vlla se del më për interesant, derisa se je pjesë pyetja që është a je më biseksual, ajo është një temë që do të trajtohet. Po jo, jam ty të kallzu pse u trajtua jo në prime jo e kësaj. Keep going, po dhe se ti s'ki vendos me kpuç aty po me vazhdu dhe me Hygerten. Po keep going, përdor. E, Une jam ndje i prekun prej njerit më të afër që kam pas mrena për atë pyetje, ta kam sqaru. Në atë moment kam pas nevojë mu konfrontu me dikan dhe në atë moment e kam pas arsyeshme me fol me Hygerten, nga që ajo erdhi te une, filloi ajo një E di bisedë, historinë nuk e kërkova komplet, e une. di historinë Okej. komplet, po ti- Siç ban për ti të mirë e që din. fol me Aurorën, Për siç të ban ti mirë që e fol me din. Elionën, ju Për dy të vetë mirë e thu, din. po vetë Për të thoni që mirë, keni raportin për më të të mirë, mirë. kne jem kritikoni mua, se unë kam një bisedë mene, prapë. me Hygerten edhe më keni gjyku si për shok, mene, prapë. sepse unë e kam pas atë bisedë me Hygerten. Vazhdo për mene, Kurse ti që i ban me Aurorën, pse? Mos Tani, çka kum bo? Se pesë pyetje asaj katër pyetje kanë ardhur për mu. O, e, o, Klodi. Unë jam të të kallzu një fakt. Prap, o, Unë jam të të kallzu një fakt. Je ka kallzon Edhe te pjesa që shumë, the je ka Hygerta, kallzon shumë. e, ka Je ka cek. kallzon shumë. Okej, a do me dëgjua ju? A deshte me fol? Besam, je ka kallzon shumë. Vazhdo përsëritë Jam prap. të të kallzu mëre. Për çka? Ti po fol për atë rast konkret, e përmeni edhe sot. Normal Nuk e që unë i bashkam përmena, gjite me asaj unë e teme, vëlla. përmena, unë e S'kam fajun që ma ke bë përmena, pyetje. unë e përmena, unë Ti e do me më bë mu përmena, mundi keq për unë e pyetje që ke bë ti, a je në përmena, Terezi. Jo, Po, jo, je more, shumë gabim. Ma jepni një Je cigare, shumë ju gabim, lutem. unë e përmena. Po qysh jo? Që Po, ti ki nevojë ti për ma ke bë Hygerten dhe pyetjen. Për Beniten. Kush më Që re ka me nevojë pas për afër Hygerten? Dhe te ceke që po qështu qështu qështu. Te, Kur thash po, more? te, te, Kur thash te, po? Te, Kur thash po kam nevojë, ç'i O, të mos- thonë? Ti Jo, tha jo, po jo. thot. O, Jo, fare. djalë, Kur veç thash po pak, une? Te, qëre, qëre pse Me unë të ty, marrë për për nga një pak. me, nuk jom ka di me ta gjetë një fjalë dhe s'po du më ngut. Me Jo, thonë gotë, diçka, gotë, se tha, bo, thjesht, kjo tha, bo. thjesht e din për të mirë se dhe atë ditë për hajgare kur më ki vet, për qitë sen, e din që më ka met hatri edhe pse u kon hajgare, se s'pa ta qef, është e treta e katërta herë, me vedijet plot që e din edhe e ka na përmend. Londrim, Sa i përket Londrim, pyetjes, për deri sa e cakton E di që bisedën me e Hygerten, Kom ra pishmën shumë, shumë, Për shumë, deri, shumë, atëherë shumë, mos e cek që ta bisedën kam me bo, Hygerten e pra. kom Se cek, shumë mirë e din e kom ty cek. cekat bisedë kur rrjedh muhabeti. E kom E pse cek, ka ndodhur ajo Lodi. bisedë? E kom cek, No, po nuk no, e kom no, no. cek me atë Mos sen, e e kom cek. cek për shkak që qysh e boni Benita edhe qitash. Po it's okay, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje. Unë nuk Lëndrimi lypa kur provim. ka pa ty, Ajo u përzi. lëndrimi Kur ka pa përzihet ty që dikush s'e në kon favor mirë, temin, ti e kundërshton. lëndrimi kur Kur ka pa ty që kur s'e kon përzihet mirë, dikush që në ka favor pengu tonin, diçka e tepër mban. për një situatë Si me që e ke Aurorën, kriju, si kur e ka lëndrimi ba nuk ajo, e ka si qenë kur e ka ba gojen, Eliona. As nuk e ka hap gojen. Për çka? E din shumë mirë për çka. Kur Lëndrimi e ka pa që je kon i prekun për një situatë caktume, mes teje dhe Elionës, unë, as nuk kom zgjedh me fol qatë sen për shembull në Prime, as kur kun hiç. Londrim, 24-7, Big Brother VIP Kosova, nuk e ke fol në Prime, e ke fol te divani, e më ke hedh akuza. Po marr parasysh, momentin tem, qysh jam ndi unë atë ditë, e më ke thonë, ti ja ke shkaktu gjendjen qikes. Po marr parasysh, unë e qysh jam ndi. E kjo mu tregon edhe një herë, raporti qysh e keni ju dy, është shumë ndryshe, shumë ndryshe, edhe vlerësoni njëri tjetrin shumë ma shumë. E vlerësoni njëri tjetrin ma shumë, beson. Qysh? Ti e ki pa shumë mirë Elionën që shukon, për sa e një edhe keq. Jam ndi keq, ajo ndi keq, po jo për presion që i kam shkaktone. Edhe, edhe në Prime është pse i që po dhe ti ki pas ndikim të qaj je. Unë mund t'jem kanë fajtor për situata që unë ajo kemi pas. Po, it's okay, Po me më thonë mu, që që më ke thonë ti ma ke drejtu gishtin, e më ke thonë ti e shkaktari i gjendjes e Elionës, se në divan e ke bo. Ti e ke bo. Realisht po, Okej, mendimi yt. realisht po. Faleminderit që Prap baba i se saj na prap. ka zgat dorën. Prap se prap, po edhe mu vjen mirë. Kështu që opinioni yt e mbjen në tokë. A të sheh që shmunohesh ti prap, stert pyetja kot prej publikut, pse e xhelozon Lëndrimin me raportin ndaj Elionës? Qysh më xhelozoj, çka ka lidhje kjo A me e ata që pyetja ishim të qështu? thonë? Po çka ka lidhje me këto që na ishim të fol? Se ti non-stop e ki problemin pse Eliona nuk më kapet mua dhe menon që Eliona është kundër Pasha e, bot zotin e kundër- madh, jo, unë e thjesht kam Po ti qështu thonë ki lomën e që ju nuk përzi reagimet që i bën. Londrim. Londrim, është një gjë që unë ta kam sqaru A mund ty ta një them mijë unë herë. mendim për Edhe ta? ti je tu tregu Realisht, lojtar realisht, që po mundohesh mu lidh te realisht, pyetja. jo, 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 Ta kam jo, sqaruar jo, thjesht, kam thonë, ju Unë e dy prita me e doni padurim pyetjet e publikut, Sa po ta veç me thash, pa, sa po ta veç thash, me pa. ju dy e vlerësoni No, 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 aq no. shumë raportin Veç që me mbroni njëri pa. tjetrin edhe me kanë gabim. Je Kaq. shumë, je, je, Po, kaq. nal veç një moment. Që pa tjetër, veç për që ta i prita pyetjet prej publikut deri në fund, veç me e pa që ata që ky e menoj ke deri dikun që na do me thoni kena bo qëto sene për me qitë këta keq që është nominim. Nuk thash A për mos me më je qitë naj mu pyetje? keq. Mu do ke çuditshme, thash qitë pse po do ke Lexoj çuditshme, pyetje, lexoj thash po pyetje. du mu ngut. Lexoj pyetje. Ja, ja, Pyetjen na që i ka ka po- ardhur lexoj për pyetje, se lexoj pyetje. xhelozon, unë e diskutova që parë dhe me Aurorën dhe e di si e shoh unë? Mua e shoh që Klodi ndjehet keq që Eliona mban gjithmonë anën tënde. Në çdo Jo, rast. Jo, unë e menoj, Në çdo rast. unë e menoj që problemi i Klodit është Pra për nuk shkak i del që kurrë në krah Eliona Klodit, po shumicën gjithmonë e mban anën rasteve, tënde në çdo rast. Do situata që i Nuk ka e di ma nëse jam e preferon i saktë. fol me mua dhe i fol me mua se sa me Klodin. Po, edhe që kjo është njëna prej arsyeve. Eliona edhe kur nuk ka asnjë lidhje me një bisedë që jemi të pasur ne te, gjithmonë është në favor tonin. Bravo. E Sepse shikon? ju E dy kam lexuar vlerësoni tamam. aq shumë raportin tuaj, edhe vetë fakti që ju nuk kapeni, është sepse doni aq shumë njëri tjetrin, Jo, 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 jeni jo, të jo, unë ta emocionalisht, kallzova arsyen nuk doni me i pse bë qysh dam tek njëri me tjetrit. Elionën. Jo, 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 je shumë gabim këto. Unë ta tregova shumë mirë pse qysh tek me Elionën. Unë që kisha drejt. Ma Unë e ruaj herët. mendimin tem Lëndrim. Pa tjetër. Po prapë po më duket jo shumë i saktë. Kështu që edhe unë Normal, kam sepse drejtë nuk me jap kombinon. mendimin. Jo, nuk ka të bëjmë për kombinim. Po realisht ti tu e thonë edhe ti një sen që e din që deri diku nuk qëndron çashtu. Çka? Se fort mirë e din pse unë jam i lidhun që ka shumë emocionalisht, dhe pse preferoj. Ti sa po pranove Edhe që ti mendon pse- që unë xhelozoj raportin edhe tënd me Elionën? pse- Pyetjen e publikut e mora. Jo, jo, ti e pranove. Pyetjen e Se ti u lidhe me publikut, pyetje e more pyetjen e si bazë, publikut. pyetjen e more si Pyetjen e argument. publikut Ja, ja, e ti e mora unë mendon, për e bazë. tregove çka mendon. Mendimi yt. Jo, ti tregove çka mendon. Mendimi yt, jo, jo, Ti tregove çka mendimi yt. mendon. Lëndrimi e mor për Shumë mirë, bazë, jam pyetjen që ta beson tregoj. shumë i lexoj gjanat. S'ke nevojë me ma E di, shkruaj. për që ta kur në të flet. unë ti që bën lojna me dosene qëllimshme, e di shumë Pa mirë lojë që është, je çfarë bën unë qëllimshëm sot? Përveç faktit që ti e Eliona mu gjujt të dy. Oh, përveç faktit, jo, jo, po ti qatë sen e ki dasht. Nëse veç pas ke dasht, na me të seni? gjujt, po. E pse pikërisht E ki unë dasht, zgjodha me shku me bisedu me Elionën E atje? ki dasht, e ki dasht. Pse Eliona ata nuk e zgjodhi di me- unë pse qysh tek se s'jam trunin Okej, tonë, as ti nuk je në po trunin ti- atje unë të thash, Po, s'po du me fol për raportin ti- me sy krejtve. Ti, Ti zgjodhe çka? me nis. Po ti me një herë ja nise mu qunë komë, vlla. S'ka lidhje, o i kam shprehi, o vlla, A, ki s'munesh, shprehi, e unë e të me çohem prit, do me lëvizim me thonë, mos dur. Me fol në sy tjerëve kur ti jap. Po jo mëre ti që po, Lëndrimi fol, ka po sulmu s'munesh qështu, më mu qështu, kap qështu mu në që sy quhem në disa kam. vetave. Lëndrim, ta kam thonë 100.000 herë. Po nuk Jam rrit mundesh në Itali. me thonë ti- Beson, pasha zotin i kemi shprehi, duhet me i përdor, mu qun kam me lëviz. Okej. E në telefon me kanë 5 km i baj. Okej, e Ty po fol. veç- po, Po mos ka dal, ka dal, po jo, jo jo, se jo, ju jo, tu edhe ma herë të bane, Unë the e çohesh t'nja. në kam qartësh. Po, po, Munohesh me e mqit bën mu që keq, sen, nuk sepse qes keq, po e po bën po po që po po sen, po jo, po jo, se ti e përdor bën si që justifikim sen, nuk e reagimet përdor e si mia justifikim. edhe për fjalë që ti si ke Reagimet e thënë për tua dy muaj. Janë çashtu reagime, njëjtë që ki bo edhe ti. Te kjo pjesë jam shumë okej, njëjtë që ki bo edhe ti. E nëse e kum bo, e kum pas arsye Nëse pse e ndihesh kum ti bo. okej. Për shkak të raportit. Nëse ndihesh ti okay me Për veten, shkak të raportit. beson. Ama Me ndjej veten okay. fjalën beson. që e ki thonë, do me thonë ti që e vlerëson shumë raportin, je i lig, je i lig, Thash- 3-4 herë, je i lig, je i lig, Lëndrim, je i lig. lëndrim, Edhe mos që me ajo dredh, bjen kjo i bjen me kuptu dredh. Shumë sa e ki vlerësu raportin. Kjo i bjen me thonë. dredh. Unë e thash, Me dredh? po, të lutem, të sqaroj. Jo, Nëse të lutna thjesht japi mendimet që ashtu fiks që i menon. Masi ti të ki edhe real one edhe i ki thonë senet prej fillimit drejt, thuj edhe që tash, edhe pse s'menoj Edhe që e ki unë e bo thash, hiq. Për faktin që ti e më ke përmend kërkim faljen, për mua ajo është ligësi. Pse? Sepse në shoqëri nuk përmendet kërkim falja. Nuk përmendet? Jo. Pse nuk përmendet? Këto janë parimet e mia, Nuk qysh unë i thash që mendoj. ke kërku falje mu. Unë thash... Jo, mëre, ti them ke kërku falje? Ka dal. Unë e thash që ti na ki kërku falje. Na, veç pak- na. No, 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 no. Po se na na ko na tre të fol për raportin tonë, No, pse no, po no, vendos me shku për shembull me Ty, fol me Elion, me sa ti tjerë s'kam këtu. çka i kërkoj falje, hiq. Sa është e Po, i para lig- që i ka lig bo. se- E qa ka lidhje që ti e ki e pas ke bo qatë sen? Është ligësi me përmend kërkim falje. Pse ligësi, mëre? Po, për mu nuk është diçka e mirë. Pse mëre ligësi? Nuk është për ty diçka e mirë, qaj sen mu po m'bëj katë lig që e përmeni. Kërkim Pa falje. disa sene ti ki përmend mëre ti. O, Londrem, tash jena ty fol për këtë situatë. Çfarë argumenti Po, jena është? tu fol. E disa sene ti ke përmend ti. Bravo, shumë Prim te mirë, kjo. Qysh e bën edhe ti. Po. Se po jena ty fol Po. për këtë situatë, pse mundosh Po, me po, pse? ike me përmend gjëra që O, nuk janë as në që tim. këto jam, jo, jo, as Po dhe nuk e unë e kam thash me për men mu, me ik. me përmend Edhe që kërkim e kam faljen këtë është ata ligësi. që Ti si shok që i ki kallzu sene gjithmonë fytyrë, unë si pas na bo, për qëta po du me thonë që ti komplet. Amo, Po të thash je është ligësi me përmend kërkim faljen, kaq. Nuk thash që je ka njeri i bona, lig, mërë, unë është që e ndryshe. përmena, Je i lig, the, je Po, i për qatë lig. pjesë edhe ta Ja, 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 përmena. Ja, je i Okej. lig. Tash që do me definu është diçka tjetër. Shumë Po, njerë je e dim i pse lig. erdhi ajo. It's Je okay. i lig, je i lig, 3-4 herë the. Si mos strategji Je i lig, Londrim, për mu me përmend, pra po ta përsëris, je me i lig. Okej, e kuptum, e kuptum. Me përmend kërkim faljen për mua është gjë shumë e poshtër, me ja bën një shokit. Shumë është e Çka poshtër. mëre? Po. Çka mëre? Që- E mi Mënyra thoni qysh e shokit bën që je i lig. Qysh e bën Mi thoni shokit që je i lig, që Po kur thash jena je i të lig debatu, nëse ma përmend e kërkim caktoj faljen. Një shembull që e ki bo ti që i ki ra vetë pishman që e ki fol me të. Qa ka të keqe Unë e këtu? kam Çka thënë nëse qita, ndi çka- çfarë keq. delle është kjo kërkim falja? Nëse je mundu me ndi. Çfarë delle u kon kjo? Po Hajde. vlla, unë të kallzoj unë qysh e marr mëre. Po veç me të thonë një i lig që unë e përmeni një kërkim falje. Po, po për mua nuk është gjë e mirë. Dhe se diçka nuk e mirë është e keqe. E mu qaj sa në bën të lig. Kjo- I lig ç'do të thonë, ke bë keq. Ja, ja, je i lig. I lig Je ke bë i lig. keq. Jo, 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 je i lig si person. Kush ta je i lig si person? Po, veç pak. Ja, No, mos u ço. Po jo, kur unë e s'u ka quaj. thënë që je i lig Atëherë si fol person. realitetin, Je mos i rraj, lig, i bjen si mos person. rraj. Jo, jo, Veç jo. pak, jo. kur ta bën dikush Mos je i rraj. lig, çka i- Për çka i referon, bazë çka je i situatës që ke cik, se ti më përmend kërkim falje, unë e thash je i lig për këtë gjë. Jo, jo, Po, jo, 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 jo. Je i lig. Po, mre. Po dhe, po, po, je i lig, për çka e thot njeri? Për bazë situatës që ti e përmene? Po normal. Për çka ta thash unë? E tha, po dhe e tha si person që je i lig. No. Po, po. Ti do me marrë qysh Po, konvenon ty. Jo, pasha Do me- zotin, po, jo, ja, se mos s'kam ba kurrë besi, farë ti mos qysh interesi. konvenon. Jo, je i lig, si njeri e përmene, je Me i më lig. thonë mu, Je me i më lig. përmend, Je, kërkim mëre, ty faljen me që unë thonë, t'kam Ti bë. kapësh për një fjalë që ta buni qika po t'hin e, knej për vesh e kështu e mora automatikisht mërë. më dashtë m'ja dredh, e tash ti që s'është Çka në favor. dredha, çka dredha, çka dredha aty? Avokate një Çka moment. dredha, çka dredha? Unë e thash Dredhe qysh e që- mora Ja, unë, ja, ja, se se më ti tha, ki qef hink një ne e marrë qysh fute tani. konvenon senet, se Po ka jo është mre, fjalë. Me marrë qysh Okej. do fjalinë. Avokate, veç Okej, pak. e unë e mora ndryshe sepse ti bane gjestin e dur. dur. Juna dhe në një Klodin, po bravo. Ka nevojë, s'ka kur gjë. No, unë e vesh po them qysh e merr, është puna e tij, nuk mundesh me akuzu për Ju, një sene. ty pse unë jam të dredh sepse atë gjë e pash ndryshe prej teje. Jo, po thuj Po. pse the je i lig. Hajde, prano. Thash për atë gjë që the që përmene kërkim faljen. Jo. Je i lig e the tamam për person unë që jam. Je i Pasha lig. zotin, jo. Je i lig. Mas pari si person Je i osë një, lig. ty t'kam njoft këtu mrena. Je i lig. Besom. Je i lig. It's okay, mendo Qa çfarë dush. këtu vret kush e vlerëson raportin e kush jo. Je i lig. A ti e vlerëson unë jo? Unë e vlerësoj. Unë e vlerësoj. Unë e vlerësoj. Edhe s- vlerëson Klodi, më çfarë të janë këte. Vallai, kur se vlerëson ti ma shumë Londër. Kur? Okej. Shoqnin, unë kur se Jo, e mendoj. din, o, ti Për si ti derisa po u fal kam që ky gjithmonë. i pari që u largu përmes Mos fal, Aurorës. folim për një Kush u temë largu mund marrë diçka. përmes Aurorës? Po, Kush u largu kena marrë po fol përmes gjithmonë. Aurorës mos t'junin more Lid, kush? po, Kush Unë e u vlerësoj largu raportin përmes shoqëror edhe ja Aurorës? kum cek 100 milion herë. Jo, Kush jo, më po. largova? Londra, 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 ajo është super e vërtetë që ti e largu momentin që i Aurora. Klodi nuk u largu. Nuk është as pak e vërtetë. Klodi nuk u O, largu. Nuk është as pak, nuk është as pak Okej, e dhe vërtetë. ka ndryshu. As kur Ajo- pak qasje, a s'ka ka ndryshu pak kur të qasja bëj ndryshon koha? çdo 2-3 A ka ditë. pak të A bëj ndryshoi ajo? edhe sot qasja. Aurora, Për shkak kuj ndryshoi qasja? Shoku jam? Ta Aurorës? Se po fol pa lidhje bre. Shkaku neve. Fol pa, sipas teje ku ka pa lidhje, se na sipas jemi meje se është shumë e lidhje. Po ti një. Okej, edhe unë më çaj të më shty Aurora, ça? Unë isha Qa, të prit Aurora? pas pyetjet e Ludos. Unë e për veti. Jam ta Me përfundoj- Hygerten, Ju dy. edhe e, E më sanej mora vetëm një përfshive. shembull për ty. Po vetëm përfshive. Po edhe lindi prej neve, po se bonan Ti me të përfshive. përfshi. Ti më përfshive. O vlla, a di qysh të merr ky? Ky do me thonë e merr kitë sen, thu se unë me plan shkova u vesha, u ndreqa, u rregullova, u ula te divani edhe do me thonë me Po tendencë e mora unë këta me përfshin debat. Unë e thash që më përfshiu, O Klodi, në pyetje, e më debati përfshiu. lindi. E më lypi si mendim prej meje, edhe si lindi prej teje. debati. Pse po Si thu ti prej meje, fiks? si prej teje. Debati lindi si prej meje, si prej teje. Mos u mundo Se me moj thonë po që domi kishe ti djalët e s'deshte. mia o burr, qa ki? Po te po fër realitetin. Po realitetin të pe foli? Jo, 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 veç pak. Mos me pa dash tune si shbo debat, mos me pa dash ti si shbo debat. Ti the ja nise. Jo. Ti ma herët i the Jo, Lëndrimit debati ja ma kishe nise, bërë ndërkohë ai pyetje. nuk nisi për juve hiç. Debat me Hygerten. Hygerta e nisi Bash që ken indirekt me tension, juve. re, ken tension edhe fillove debatin me mu. Qysh më nuk ka Me pa dash ti më nal qa debat, a i kishe nal? Unë po pse me nal për deri sa ti vetë hine i fol raportin tonë. Jo, Po ti hine. Ti hine. O, nga një sekond, jo, di që më bani kanë herë nervoz. Debati ka A më lind mbarët prej dëve. për çka? Vetëm ke përfshi. Unë të përgjigja normal momentit që unë e tërhiqem një bisedë, unë e përgjigjem, edhe ti me një herë ja fillove tendenca aq shumë ishe i tensionum që ti the ta pas kam ngu thikën mas shpine. Po. Po, e unë e thash, mos thuj ashtu se unë asnjëherë nuk e kam përdorur atë term për me të përshkru ty, por, një sekond, që situata në lavanderi, Po të qështu e rrjedhi. kemi, po një sekond, situata në lavanderi, a kemi diskutu, a ka qenë pjesë e debatit? Dikush tjetër, Ludo, A e ka qenë pas pjesë e ato. debatit? Ky e ka pas ato, ti dhe, jo, jo, ti A ka a din se qenë me pjesë e reagimet debatit? e tua, A ka qenë bën pjesë e Shumë debatit? e dyshu se edhe Benita kur tha që Londra e aprovoi pak a shumë menimin e Dolces edhe këto na ti heshte, do me thonë, nuk as nuk reagova as kurrë, Po, është kur e vërtet që ti aprovove një Kur farë mënyre. aprovova, një farë, çfarë mënyre A e mohove? Jo. Çfarë mënyre aprovova? Vetë fakti që nuk Mas e mohoni, pari- aprovon. Mas pari nuk e mlat as me përfundu. Po vetë fakti që nuk e para- mohoni, aprovon. Jo, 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 jo. E para, unë Qysh ta jo? kallzova për të mirë. Qysh jo? Ta ka ta kallzova. Qysh jo, ti nuk e mohon, do të thotë që Ka tas me aprovon. përfundu? Nëse Çka dikush vëre nuk ma hahet. thot një mendim ta që nuk thush i gjojë, përputhet. No, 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 flasune, ju lutem. Nëse Jo, një jo, jo, njeri duhet të njohë. e thot një mendim, Jo, duhet të no, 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 njohë. i thash nalu, Duket se po du me njohë. fol une. Thjesht, Nëse një njeri e duhet thot një kallzu. mendim që nuk përputhet me realitetin tënd, ti Reagon. çohesh e flet e reagon, ti nuk e bone. Oj zemër, a di që që sa i një unë këto fjalë prej Dolces mas pari. Unë të flas që për si ki sot. dit kur ti se unë Po unë të flas për çka po është, Unë shoh pikërisht. raportin ndryshe. Lëndrimi e cekit për Unë të ato flas për çka shoh Gjenetës sot. për javën e parë që po, jam kon më aktiv se ti edhe më aktiv se krejt them ke shtëpia. pru mu këto. Edhe që Gjenetat ka Ti e ke thonë, thonë. edhe që Gjenetat ka thonë, Klodin e kom vrejt prej ë, prajmi që e ka pas me lëndrimin. Okej, fakti që ajo mund ka vrejt prej aty, s'do me thonë që une jam vrejt prej njerëzve prej aty, një. Se E dy, dham, Tash ti vrejesh prej Benitës edhe Elionës. bravo, e ti për çka vrejesh për Veç kur do pak. hiq? Si hija në Okej, dritë. ti ato nuk e din. veç pak. E di. Kështu që, O, fal, kështu pyetje që për ti Klodin, më njëherë pyetje për mendohet Klodin. që Ty të ka lëndrimi qitë edhe me në pyetjet mia më pa lëndrimin, se krejt pyetjet janë ko, pse me lëndrimin, pse lëndrimin ti e ka i dyti Klod. Ti prap edhe të pyetjet e mia në dorë, se edhe the edhe mrena, ty të ka qitë Klodi, kë lëndrimin pa. Se sa për mu ti kur nuk ishe dok atë në fletem. Gjeneta Kur? ka thënë për ato Po normal që për deri sa ti të ndërhyn të një Gjeneta raport e ka Jo, thonë mes nuk dy ndërhy, vetave, e ke normal pas që pyetjet frikën, vijnë për e ke këtë pas rreth. frikën se nuk u ndërhy, o burri Për herë mizeu. të parë, kom njohur për lëndrimit kur ja ka kap flok. Po ajo ka qenë javën e Kanë dytë. frikë, Po moj. okej. Po java Po e unë dytë. Ja, ja, e folën Sonita, Jurgenta, tash se ti, unë e thash. edhe ti Javën e parë një Po është java e dytë. Okej, sa dina Po, të se rrejt për çka po krejt. thënë, ky tha që tim ki pru deri Jo, këtu. krejt kina të Kush e ka rrejt. thonë që Klodin e ka pru deri këtu? Lëndrimin kundër Kush? Klodit. Pse mundohesh? Pse furnizon lëndrimin me informacionet gabume kundër Klodit? Pse mundohesh me prish raportin me Klodin e me Elionin që ka lëndrimi? Tash. Po aja ka arrit? Nëse veç Jo, jo, pas se ka kjo është tentu. 2 36, 236 kjo. Kështu që, Jo, ti po pyetjet vjen këto kanë ardhur, diçka sado që ti mundosh Po, me i pak, mohu Po, rritjet e nuk janë publikut, ka- o, ato nga të kanë se kanë ardhur pika e në por, bazë u kom sjellje dy në zonë okej, të kesh. se Se unë ti i je kom interes pas mrena, gjith, Klod. e rrin afër lëndrimit Veç për pak, interes, Aja është punë edhe për është mu që fakt. jam unë, edhe Po, veç unë se ta zoj ty Ti çka kom pasën e veç dy Okej, javë, unë e nuk kom shoh pas hapësirë dhe me dash me Mendoj bëni që diçka lëndrimi tjetër. rri me Aurorën. Për një me u Eksakt. komentu, u komentu S'ke pas që... hapësirë, çka ke thonë? Okej, u Ti kom- rri u afër komentu lëndrimit. veç një bisedë e jemja, veç një bisedë e jemja, i ka pru që ato pyetje. Aurora, Po jo mirë, dy puna muj se ditë lojnë Jurgenta, në dorë pyetje veç pak. Benita Eliona, Benita Mirë, Eliona puna dhe ta se me njerë. Se çka me marrë më pyetjet për Unë Unë e e, kom për raportin dy- me Dolce, për dy javë, për raportin për me dy ty, javë, normal jo që për pyetjet do lojtarët vinë për tjerë, këtë për raport. strategjinë tonë A jemi tu lojë, për diskutu lojën këtë që raporte? tjerë, për Çfarë strategjie? lojën që A jemi tu tjerë, diskutu? për tjerë, Jo për lojën e mes kështu që i ban çikat i ngrej me sy edhe i largon me sy. Ka për dy muaj mbrana që me çfarë pyetje u vlerësove. Ajo u kon që për dy javë ditë, unë çka ku mujt me dhon u kon me bëni bisedë me lëndrimin edhe gjë Kundër që aja Klodit. ka dal. Kaq. Jo kundër Klodit, e kum vlerësu lëndrimin për Kundër ato që Klodit. është. Informacionet gabume kundër Klodit. Okej, ti menon E ky me çashtu. pas kanë shok i mirë kish ardhur me mi thon ato gjëna. Çfarë gjanave? Qetash. Ato informacionet gabume që ti ka Nëse dhënë ti kjo. kishe thënë kishte pse reagove, pse ajo tha ti po vjen po tu ti po menon se jam çashtu. Më krejt çka fol me banorët e shtëpisë. Nëse dikush më thot diçka që nuk është e vërtet për ty, po. Po çka të ka thonë, çka të kom thonë, çka të përdor kundër teje që pas ka thonë Sa që ke përdor, po si po çka po fol pa lidhje. Pse se ke ba, për me mbrojt Aurorën? Pa lidhje, për me mbrojt, jo, tezja jote e dashur tha që unë realisht Aurorën e shfrytëzoj për interes, ndryshe ah. prej... S'e di unë po të them mendimin tem. Jo, thash në marrëdhënien tuaj, nuk thash këtë, thash në marrëdhënien tuaj, shoh më shumë interes nga ty se sa nga Aurora. Jo që e shfrytëzon për interes. Veç pak, qa që është interesi i madh, sa që Aurora më akuzon në një farë mënyre që kjo rri me mu një me ta. E kjo analizën Kjo është në fund, kjo është në fund, jo në fillim. Besom, se raporti që kam me Lëndrimin e kam me Lëndrimin, besom, s'ke lidhje heq aty në atë pjesë. Për mua, në këtë jo, marrëdhënie më shumë interes ke pas ti se sa Aurora. Benita, gjithë Unë e kam thënë që mundohet. E jam të thënë këtë gjë, raportin që kemi unë e ti, e di unë e ti, kaq tha. Jo, vallai me sot kam dyshime që e din raportin që kemi unë e ti. Tu diçka tjetër ju sot, qatë raportin që e dini, pse po diskutoni atëherë, pse u përlajt pi, ty edhe edhe në jo, jo, përgjigje, ti edhe në përgjigje sonte. Shok zihen jashtë. Nuk zihen që kanë, që nuk kanë sigurinë shoqninë e tyne, zihen për një, për një arsye tjetër, ju jeni të zi për, për sene që jeni juva, veç juve dyve që i keni, ju jeni të dyshu në qatë shoqninë e juve, të në konjë të volë për shoqninë e juve që jeni të dyshu, që s'e keni të sinqert, Ti ke bo kështu, ti ke bo kështu. Qa jeni, a nuk jeni të dalë në raport të shoqnia juve, po që ato jeni të dalë. Jo, jo, jo. Se në fakt i momentin që ti me në... Ti e që i ke thonë djallit ti e largu se ti ke reflektu me sene që ti ka thonë Aurora, është gjë që ti dyshon të Lëndrimi, që Lëndrimi s'ka shoqni të sinqert, te ti. Unë e thash, edhe po ta përsëris edhe një herë. Ndikon dikush tjetër për shembull. Unë nuk thash që ka ndiku, unë e thash që u mundu Aurora me bo, që është shumë ndryshe, që u mundu Aurora me bo, edhe qasja e Lëndrimit ka ndryshu. Jo, nuk është ajo, se ti e shku te djali ke thonë diçka tjetër. Qysh? Që ti, ti normal nuk e thonë që Aurora po me në, nuk i shku mi thonë Lëndrimit, Aurora e ka për qëllim u hinë këtë shpi me në nda neve, po e shku i ke thonë, prej që u hinë Aurora te e ke ndru, këton, këton, këton. Ka ndryshu qasje. E, a përshë që ti e dyshon, e vën dyshim shoqnin që e ki me Lëndrimin. Ja, me ndryshu qasje nuk do me thonë që nuk je më i sinqert, ke ndryshu qasje. Jo, realisht me, me sene që i ki thonë sot, Çka të kam thonë që të kam thonë Mhm. Ka zoti mu çka kam thënë. Ju të për që keni dyshime në shoqni. Si të jetë gjë ke bate. Bravo vllai, ma më shoh. Si të jetë gjë ke bate. Shoh se na me të përsërit sene të njëjta. Po. I the, Klodi ka nevojë për konfirmim prej tjerëve. Po pra. Klodi thith energjinë. Po pra. Ti e ke pru Po pra. Klodin këto. Po pra. Kush e ka pru Klodin këtu? Pse e ka fol pa lidhje? Ti, po ti e ke thonë shumë herë, e ke thonë edhe para 5 ditëve. O, disa herë ta kom thonë këtë sen, disa herë ma ki thonë këtë sen, o vlla. E ke thonë. Para 5 ditëve e ke thonë. Edhe Eliona ta pranoi. Po është, no, po është e vërtetë se nuk e ke, nuk ka kanë hajgare. Edhe që është thu se unë mendoj që ti mu nesër më don jashtë. Unë e thash, si lojtar, besoj që më don jashtë, si njeri më don mrena. Jo, se thash se besoj, po që kështu me plot bindje që unë ty të shoh jashtë, domethënë, që du me pa jashtë. A pse se fjalia nuk ke veç kaq? A pse se rren? Prap, pse nuk e cek fjalinë qysh ke? Sakt. Fjalia ke shumë. Unë e thash, si lojtar ti më don jashtë, si njeri më don mrena, ta thash shumë mirë. Unë Po ti fort mirë e din si dyja që e kom thonë prej fillimit, pse Po mendimi jem, në bazë debatit sot, e tensionit që ke pas me mua po është kjo. Po pse s't'erdh asnjë pyetje o vlla? Se këtu bënë pyetje që diskutu dje edhe sot situatat për Beniten. Pse? Se ti e ki pa qashtu dhe s'deshte me thonë qatë sen që ti të do pak e çuditshme debati që lindi prej meje teje, për shkak që Benita tha, unë mendoj tha që Mendimi jem përkundrazi shumë lojtarëve këtu mrena nuk ndryshon në bazë një pyetje të publikut. Ose nëse nuk vjen, a vjen. Unë mendimit tem i qëndroj. Veç pak, ti tash nuk mundesh mi marrë, jo ndikojnë, jo s'ndikojnë pyetjet e publikut, ku unë kur kena fol për Aurorën non stop ma ki cek, pa e pa veç që publiku e ka pa që Aurora ka tentu me manipulu. Kam pa veprat, kam pa fjalë. Kam pa publiku, a e pa veç që publiku. Kam pa kam pa veprat, kam pa fjalë. Jo, unë të thash, të një mendim, nëse nuk vjen pyetja për një mendim që kam unë kjo nuk nuk do të thotë që unë të ta ndryshoj mendimin tem, kaq. Jo, ti valla me sot e ki kallzu. Çka kam kallzu? Shumë e ki kallzu. Okej, vazhdo. Viktimizohu. Jo, o, për viktimizim. Po realisht qashtu i bjen. Viktimizim. Se jo më tu mënu mu, më mëqit kishë unë nuk jam shok i mirë. Se ashtu e ke bo, për një bisedë që unë e kam pas me Hygerten, para me no, e më keni gjyku si shok, ti edhe Eliona. Ato u morën si shembull. Ato, mos e më shti tash me të thonë që të po thu po ma... Po ti e din po shumë mirë. Ti e din që ki gabu edhe vetë për qatë sen që e ki bo. Unë e kam thonë një... Se tash po më bën të natë ligë nëse unë ta ceki që ti realisht e din që ki bo, ki kërku falje për qatë sen. Të lutem, unë e kam kërku falje, Nëse je ndi keq, unë ta kam arsyetu pse unë e kam fol me Hygerten. Nëse ti hala vazhdon e komenton, do të thotë që ti nuk e ke kuptu, edhe nuk e ke pranu kërkim faljen. Për ndjesinë që të kam shkaktu unë ty. Jo, po e kjo tregon për ty, jo për mua. Besom. Unë ta ceki pse ti për shembull ki nevojë për Benitën, edhe është fakt more ky sen? Po, e ke thonë vetëm sot. Një ditë para nominimit e ka thonë. Që apet do me thonë Po ajo tendenca që një ditë para Po nominimit e ka thonë, kishe unë jam Po kur ma ke katatonë thonë, tendencë. asnjëherë. Qa ki Sot tha ma the. Lundër? O, Klodi, Sot ma the. është fakt ky sen, Okej, është sot fakt e ky the, sen, sot ti e e din the, këtë sen momentin sot edhe e ndarë, the. që, e, do me thonë as nuk jep, kur fartisht e pranon, do me thonë e lëm Benitën me fol për raportin tonë, Kush? Unë e thash për raportin... A ishte pyetja për raportin tonë aty? Jo. Kjo- Benita e përfsheu. Për loj fake, diçka që Po. ke pyetja. E ti thjesht as një reagim, thjesht Po, se unë e diskutoj me ty, thash që e diskutoj me ty edhe me Elionën.